أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. E falenderojmë Allahun Gjelle Gjelaluhu me falenderimet më të sinqerta dhe më të plota, si që meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot, ju në ty të lutemi, na më shiro ti e shumë më shirues, mos na dëno ti për gjithë shka je i plot fëqishëm. O Zot, ju të lutemi, o Allah, mos lejo që të turprohemi në këtë jetë dhe në jetën tjetër, na qetëson nga frika. Të lutemi, na falu udhëzimin dhe devotshmëri, nderë dhe pasuri. O Zot, na mundso jetë të lumtur, jetë si musliman, na mundso pendim para vdekjes, vdekjen me besim dhe me siguri tek ti, na falë qetësinë momentin e vdekjes dhe falje mëshirë pas vdekjes. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na jep halalin dhe na mundso që të kënaqemi me halalin tënd ndaj haramit tënd, o Allah. O Zot, na shto mirësinë dhe begatinë këtë jetë dhe në jetën tjetër. Ti je dhuruesi i mirësive dhe i begative. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin je vetëm ti, o Allah. Nuk ka Zot tjetër përveç teje që të meritoj adhurimin. I vjen engjëlli i vdekjes Ibrahimit alayhi salam, në momentin që do i merrte shpirtin e Ibrahimi alayhi salatu e selam, i thot engjëllit vdekjes, i thot ja melek el maut, o engjëlli i vdekjes, a ke parë ndonjëherë ndonjë mik të ngushtë, Khalil, që ti marri shpirtin pra ta vdesi një mik të ti të ngushtë, Khalil? A ke parë ndonjëherë një mik të ngushtë dhe dashur që ti marri shpirtin një miku ti të ngushtë dhe dashur? Ibrahimi a.s. bëhet merak për lidhjen edhe për raportin që ka me Allahun Gjelleshanuhu. Dhe në momentin që i vjen vdekja pasi Allahu Gjelle Gjelalu e kishe për zjedhë si mikun e ti të ngusht, me gjithë se i madhi Zot nuk ka nevoj për shoqërinë e krijesave absolutisht, por nderë dhe ngritje dhe pozitë për këtë njëri të madhë, Ibrahimin a.s. Dhe në momentin që vjen vdekja, pyet se do në di pozicionin e ti tek Allahu Gjelleshanuhu. Dhe nuk mundet pra njeriu që të ri i qetë, njeriu që e donë Allahun, pa pyt dhe pa usqaru. Dhe i thot, a mundet, thot, që një mik i ngusht i mari shpirtin miku ti të ngusht? E kishte fjallën për Allahun Gjelleshanuhu, deri sa i madhi Zot më përzjodhi për mikun e ti të ngusht dhe të afër. Për gradën dhe lartë, për gradën dhe pozitë dhe lartë, a është njëta gradë dhe njëta pozitë. Engjëlli i vdekjes i thot, Esselamu ju kuriu kesselam, Allahu Gjelleshanu që është paqet sjell ty për shëndetje dhe selamet e ti. Dhe të thot, o Ibrahim, e rëej të Khalilën ljekra u khilal, ljekra u lika e Khalili. O Ibrahim, më sjell përgjigje Allahu Gjelleshanu dhe më thot, a ke parë ndo një dashu që ta urej takimin me dashurin e ti? Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhalleshanuhu. O Zoti ynë, ty të lutemi,
Dërgoj ati salavatet edhe selamet familjes ti, shokve ti dhe o Zot falje dhe mshiroj të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Ilahi bike est të gjiru e me një gjiru si wake. Irham daifen jahtemi bihimake. Ja Rabbi kad edhe nebtu faghfir zelleti men jaghfiru dhembel adhime si wake. Të këti kërkoj strehim e kush strehon robin e ti veçteje. Më shiroj e robin e dobut që mbështetje kërkon prej teje. O Zot, unë më katova, falë rëshkitjen dhe mëkatin tim, kush mund të falë mëkatin e madh veçteje. Vllai im, nëse ndodhesh në vështirësi dhe nëse ndodhesh në një hallë në sikret, nëse sprova dhe bie njëra mbi tjetrën, dije se ka një Zot i cili është shumë i madh dhe është bujar dhe është i dashur me robët e tij dhe me krijesat e tij. Është një derë e cila është e hapur dhe kur nuk mbyllet, prandaj ngri duar dhe me shpirt. Thërrit ja Allah, o Zoti im, Allahu xhelle xhelalu merr përsipër ti përgjigjet lutjes atyre të cilët i luten Zotit xhelle shanuhu kur janë në momente të vështira dhe në nevojë. Xhamati i nderuar, sot hutben tonë kemi me një emër të madh. Me një misionar të paqes dhe të mëshirës nga të zgjedhurit e profetëve të Allahut xhelleshanuhu. Mrekullinë të madhit Zoti Sajn alayhi salam. E përpara këtij gigantit njerëzimit, e ndjej veten shumë të vogël që të tregoj për të. Përpara ngjarjes së tij të mrekullueshme, nuk po di se nga t'ja filloj të flas për këtë njeri të madh, të cilin e dërgoj Allahu xhelleshanu tek bëni Israilet. Atja filloj nga origjina e familjes ti, që ishte derë profetësh, familja Imran, familje ndëruar. Apo nga nëna e ti e pastër dhe e devoqme, një nga gratë që i lavdroj Allahu xhelleshanu hu dhe i ngriti shumë në këtë dynja, nga gratë më të pëzgjedhura për devoqmërinë e tyre. Apo nga vetë Aipra, profeti i Zotit Isaj alayhi salam, i cili ndriçoi me urtësi popullin në cilin u dërgua. Do të më falni të ndalem në këto pak minuta te ky profet i madh i njerëzimit tek Isaj alayhi salam, që të zgjedhim prej historisë ti vetëm disa momente dhe disa çaste, të cilat janë shumë të rëndësishme, pra që duhet t'i di çdo musliman dhe muslimane. Mërjemja që Zoti e lavdroi në Kur'anin famlart, që e vogël në moshë të re ishte shumë e lidhur me faltoren, me adhurimin. Madje krahasoi në kohën e saj me njerëzit më të devotshëm dhe njerëzit të cilët më shumë ti përkushtoheshin Allahu xhaleshanu, dhe njerëzit më të rregullt dhe njerëzit më fisnik dhe dinjitoz. Futej në tempull, falej në tempull, e përveç kënaqësisë së shpirtit, në saj të dashurisë që Zoti kishte për të, i jepte mirësi dhe begati të ndryshme prej argumenteve, të cilat pra i tregon Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlart. Sa herë që shkonte Zekeria alayhi salam, gjente tek Mërjemja fruta të stinëve të ndryshme që nuk ishin në stinën e tyre, pra të cilat ajo i konsumonte, dhe pyet një ditë dhe i thot: "Kale ja Mërjemu anna laki hadha?" I thot Zekeria alayhi salam kësaj vajze të vogël devotshme: "O Mërjem, nga të vinë ty këto fruta dhe këto ushqime të cilat nuk janë në kohën e vet? Si mundet?" Atëherë i thot: "Kalet hua min indillah, inna Allahe jarëzuku me njësha u bigajri hisab." I thot Zekerias alayhi salam profetit Allahut, i thot: "Ato janë prej Allahut xhaleshanu, hua nuk e din ti se Zoti nuk ka dyshim që furnizon pa hesap atë që don me atë që don?" Imaginon një fmi i vogël i cili i përkushtuar largë mëkatit edhe largë keqes, i cili që në vegjeli pra se njeri u e merë që i vogël orientimin e ti edhe drejtimin e ti. E dhe gjithë ne që kemi fëmijë dhe kemi pra pasardhës, duhet që me lene Allahu xhaleshanu t'i orientojmë fëmijët tanë për tek besimi, për tek namazi,
për të ka adhurimi Allahu Gjeleshanu i vetëm dhe absolutisht të ka s'një adhurim tjetër, jo të ka adhurimet e kota, pra, si që njerëzit rëndom shkojnë edhe adhurojnë ato që nuk meritojnë të adhurojnë përveç Allahu Gjeleshanu. Duhet me i orientu fëmijët që të kenë për shembullin e tyre Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, dhe të jenë njerëz të cilët duhet ndërtojnë një raport me Allahun Xheleshanu dhe të mësohet se Allahu na fali gjithçka. Dhe raportin duhet ta keni të mirë me Allahun dhe kurrë nëse çdo lidhje prishet, ajo lidhje nuk duhet prishet. E të orientohen larg veseve dhe larg mëkatit dhe larg shoqërisë të keqe. E Zekeria alayhi salam kur shef mrekullin e Allahu Gjeleshanu se si e furnizon të Zoti me rjemen që të vogël, merë një nëzitje shumë të mirë dhe një dit të këfalet mihrab profeti Allahut, të këfalet mihrab i lutet Zotit sa ishte pa fmi, huna alike dea Zekeria Rabbe. Atje e luti Allahu Gjeleshanu, pra Zekeria, e luti Allahu Gjeleshanu Zekeria në mihrab, o Zot të lutëm mjep mua trashëgimtar të hajrit edhe të mirë. E kjo Mërjemja e cila rritej me këtë devoçmëri, me këtë pastërti dhe largë të keqes edhe mëkatit edhe zullumit, e shoqëria e saj ishin të dërguarit e Zotit, ishin profetet e Allahu Gjeleshanuhu dhe ishte nën kujdestarin e tyre, kjo Mërjemja është ajo cilën Zotit Gjeleshanuhu e rrit me përkujdesjen e ti dhe e përgatit që cilin një jetë një njëri shumë të malëci Isaja a.s. profeti Allahut. Dhe një ditë të këndron të në tempull i vjen një kryes që kur se kishte pa më parë. Dhe kër e shef Mërjemi a.s. pa që e Zotit qof me te, trembet edhe friksohet, ishte njëri i huaj në pamjen e sa, ishte kryes që se kishte pa më parë, ishte dikush pra që nuk e njifte, nuk ishte njofjet më pashme me te. I thot, kalet, inni e udhu bir Rahmani minke inkun të të kia. Unë i kërkoj mbrojtje, më shiruë si të Allahu Gjeleshanu prej teje, nëse me dëvërtetje njef Zotin dhe je i devoqëm. Pra duke dashët gje mbrojtje të ka Allahu Gjeleshanu ndaj dikujt, që mundet ketë mendjet keqet i bëj keqa saj. Kale, inne ma, enë Rasulu, Rabbi kiljehe, bëllek i gulamen zekia. O Mërjeme thot, qetëso dhe mos u bë merak. Unë thot jam i dërguari i Zotit tek ti që të të njoftoj se Allahu Gjeleshanu ty do të t'japi një fëmijë të pastër, një fëmijë të lartësuar, një fëmijë të ngritur, Isajin alayhi salam. E Allahu Gjeleshanu e ngarkon pra Mërjemen me këtë përgjësi dhe i jep këtë mirësi të madhe. Ishte rasti i parë pra në jetën e njerëzimit që një fëmijë të lindi pa baba, të lindi vetëm me nën. E kur Allahu Gjeleshanu hu e trajton çështjen e Isajit alayhi salam për ata të cilët devijuan më pas, të cilët thanë me që lindi pa baba, i ati i tij është Zoti, Zoti na ruajt, dhe devijuan në besimin e tyre dhe transformuan pra dhe devijuan atë që e zbriti Allahu Gjeleshanu dhe filluan të adhurojnë krijesën vend se të adhuroshin Allahun Gjeleshanu i cili i bën mrekullit dhe i cili krijon. Allahu Gjeleshanu tha, inë me thele Isa, inda Allah i ke me thele Adem. Shembuli i profetit Isa, tek Allahu është si shembuli Ademit, a.s. i profetit Adem. Khalekaumin të rabin, thumë me kale le hukun fejekun. Allahu Gjeleshanu e kryoj nga dheu, nga balta Ademin, a.s. dhe i tha bëhu dhe ju bë, pa nëne dhe pa baba. Pse ju habiteni në një krije se cila është pa baba dhe pa nën, dhe vetëm e nën, ndërsa keni akoma argument më të fort të ka i cili u kryua pa prind fare pra të ka Ademi a.s. E mbartin barkun e saj, e dhimbjet e shtatë zanis dhe të lindjes, i dukeshin dë vogla Mërjemes alayhas salam në krahasim me dhimbjet që pristet ndjente më vonë, për shkak të faktit se do të dilte dhe do të paraqitej tek njerëzit pas një kohe që ishte mbyllur në tempull dhe falej dhe adhuronte Allahun Gjeleshanu e veçuar nga njerëzit e tjerë. Dhe kur të vinte me fëmijën e saj, si do të pritej tek njerëzit? Çfarë mund thonin njerëzit? Adurohen shpifjet edhe adurohen pra ato përgojimet e tyre. Adurohen fjalët e ndyra dhe mendjet e këqija. Adurohen pra sidomos tek një shoqëri
e cila ishte larg besimit, larg devotshmërisë dhe ishte larg pra moralit. Prandaj edhe Allahu Xheleshanu u bëri këtë mrekulli të madhe Isain alayhis salam, që t'i bëjë mrekulli një populli që e kishte harruar Zotin dhe të kthehen tek Allahu Xheleshanu. Imagjinoni ku shkon menja keqe edhe ku shkon njeriu keq, edhe atë cilën është mrekulli prej Allahu Xheleshanu dhe është gjë shumë e madhe për cilën duhet me ju përgjërua dhe duhet me ju përul Zotit, mundohen ta transformojnë dhe e kthejnë pra atë në një musibet, në një fatkeqësi, ndërkohë që ajo është mrekulli. Ka të tillë, të cilët një mirësi që ai jep Allahu Xheleshanu dikujt, mundohen që me nxi, mundohen që me përly, mundohen që me baltos, si e si me i prish figurën tjerve. E këto vlezër nuk i përngjajnë vetëm sa atyre cilët kanë luftu profetet e Allahu Xheleshanu, profetet e të cilët i dërgoj Zoti me të vërtetën, ata cilët pra kanë luftu dietarët e Islamit, ata cilët kanë luftu njerëzit e dijes edhe njerëzit cilët mundohen për fene Allahu Xheleshanu. Këto janë populli zulumqar, Zoti na ruaj edhe kur mos na bëf neve prej tyre ose ti përgjasojmë atyre. Fekuli wa shrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahadan fequli inni nadhartu lir-rahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. E Allahu Xheleshanu, i cili e ka nën përkujdesjen e vet Mërjemen alayhi salam dhe fëmijën që ka në barkun e saj, i thot, o Mërjeme, thot, ha dhe pi ushqeu, dhe kënaqë, thot, kënaqë pra syrin edhe shpirtin tënd. E nëse dikush për njerëzve të pyet ty, ti thua i kam premtuar Allahut se nuk do flas, ti mos fol fare, fare mos fol, sepse ka kush flet për të pra për fëmijën tënd, edhe për argumentin e madh që Allahu Xheleshanu ka dhënë. Fa atat bihi qaumaha tahmilu. Në momentin që e lind Mërjemi alayha salam bashkë me fëmijën e saj, vjen për në familjen e saj dhe priste me të vërtet trysnin dhe priste, ishte momenti i pari për balljes, pra priste sprovën e madhe, si do të kaloj sprova. Një femër e vetme, por se kishte me vete forcën e Allahu Xheleshanu, kishte me vete argumentin se ishte me drejtën, kishte me vete pra të vërtetën që ajo e mbarte dhe kishte suportin e të madhit Zot Allahu Xheleshanu. Kalu ja Mërjemu le kade gjiti shej emferia. Filuan që t'i mblidhen rreth për qark dhe ta bombardojnë me pyetje. Dikush fliste, dikush tjetër imagjino, njerëz cilët me moral, pa moral, me nivel, pa nivel. Dikush hithe një shari, një ofendim, dikush u çuditiste dhe bënte abi, dikush u lëkunte vetveten e tij. Dhe të gjithë i mblidhen rreth për qark një femre të vetme, e cila ishte shumë e devotshme. Dhe nuk kishte bërë as mëkat dhe as gjë pra, dhe fillojnë gojët e këqija dhe mendjet e këqija dhe shpirtrat e këqij që të fillojnë ta ofendojnë, ta shajnë dhe ta akuzojnë. Fëmia i saj duhet të jetë me siguri diçka e sajuar, duhet të jetë diçka pra që vjen si produkt një vepre të keqe, një moraliteti. Dhe fillojnë si e linde këtë, nga e solle këtë, kush ishte ai me cilin shkove dhe bëre këtë edhe atë. Edhe fillojnë që ta rëndojnë Mërjemen alayha salam. Ja ukhte Harune, ma kane e bukim ra e se u imwe ma kanet umu ki bëgija. O motra e Harunit, jo Haruni profeti i Musait, jo Haruni vllai i Musait alayhis salam, profetët e Zotit, sepse ka shumë shekuj pra që ka distancë midis kohës Isait alayhis salam dhe Musait alayhis salam. Por se ky Harun, siç thon dietarët e komentimit Kuranit, ishte njëri i devotshëm dhe ishte shtëpi e mirë dhe njerëzit e merrnin për shembull dhe thonin, o ti mikesha e Harunit, pra njëri i devotshëm si ai, as babai yt nuk ka qenë njëri i keq dhe as nëna jote nuk ka qenë e përdal, nga na dolet i kshu, familja jote ka qenë familje e mirë dhe e devotshme, jeni derë nderuar, nga dolet i që turprove familjen tënde dhe fillove të hysh kësaj rrugë të keqe, ndërkohë që ne dinim për devotshëm, si ka mundësi që na zhgënjeve prindit e tuaj, familjen tënde, dhe fillun duke ju mësypra dhe duke sulmuar nga të gjitha anët. Kë Mërjemen alayha salam, akuzat për imoralitet pa dëgjuar sqarimin, akuzat rëndoheshin
dhe ajo e cila qëndronte dhe nuk fliste asnjë fjalë. Diçka e kishte të qartë në zemrën e saj dhe në shpirtin e saj, se i madhi Zot që i fali këtë mrekulli. I madhi Allah i cili e urdhron për drejtën dhe e urdhron për devotshmëri. Për derisa ajo kishte qenë drejtë dhe me të vërtetën dhe e devotshme, kur nuk e kanë nxjerrë Allahu xhelleshanu këtë mrekulli përpara popullit që ta fulliqi Merjemen alayha salam. Mbajeni mend vëllezër dhe motra muslimane, se ai i cili është me drejtën, ai i cili mundohet të jetë i devotshëm, ai i cili mundohet të shohë gjinovet e veta dhe të shohë punët edhe hallet e veta, ai i cili e do Allahun fort edhe e do profetin alayhi salatu wassalam fort, kur nuk ka për ta fulliqë Allahu xhelleshanu derisa të jetë me të madhin Zot, edhe derisa të jetë me profetin alayhi salatu wassalam me lejen e Zotit. Kur nuk ka për ka Allahu xhelleshanu ka për ta pasur në krah, gjithmonë sa të jetë me drejtën e drejta triumfon, edhe e drejta do të jetë ajo e cila do dalin pa në çdo moment, pra qoftë edhe mbasi afatit të caktuar. Atëherë ajo vetëm fe esharet i lej i bëri me shenjë që të flasin me fëmijën, me foshnjën, drejtoj unë i foshnjës. A keni pytje për foshnjën? Unë i kam premtu Allahu Gjeleshanu se nuk do të flasi që patë mësu Zoti, ja ku e keni foshnjën dhe pyeteni. Kalu kejfe nuk kellimu me nkane fil mehdi sabia, me ndun se po talët, si mund t'i flasim neve një fëmijë e cila është në djep, si mund t'i flasim neve një fëmijë që sa po ka lindur, me kë po tallështi, mirë që bën veprën e turpshme, mirë që je duke na ardhur ne po na bë për budallë, po na sjell një fëmijë. Dhe ne vetë mendonim devotshme dhe na dole komplet tjetër nga ajo që mendonim, se të kishim lënë atje në tempull që ta adhurosh Allahun xheleshanu dhe ti pas ke bë vepra turpshme, por se të tallësh me ne, kaq poshtë ka shku niveli jot sa që tallësh me ne. E asi moment nuk e orientun mendjen që të mendojnë diçka ose me e lënë pra që të sqarohet. Absolutisht vetëm thjesht ngjeshnin akuzat edhe rëndonin akuzat ndaj saj. Qale inni abdullahi atani el kitabe wa gjaalani nebija. E dhe gjithë këtë zalamahie dhe dhe gjithë këtë situat nuk e qetsoj vetëm se i dërguar i Allahu xhelleshanuhu Isai alayhi salam që ndjep, ja mësoi madhi Zot dhe bërë një argument shumë të madh për të gjithë ata cilët ishin prezent, por edhe për njerëzit, edhe për brezat, edhe për shekuj që do të vinin më pas. E do të mbente, do të mbeste argumenti i Allahut xhelleshanuhu për një fëmijë e cila foli që ndjep dhe foli jo me fjalët e një fëmije që flet ndjep, por me fjalët e njeriu më të zgjuar dhe i dha leksion të gjithë brezave dhe të gjithë mendjeve më të ndritura. Qala inni abdullahi atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya, duke i treguar se ky fëmijë vetëm që flet me mrekulli për Allahu xheleshanu, por se përcjell edhe mesazhe hyjnore dhe sa ajo është mrekulli e qartë dhe nuk mund të jetë vetëm se e tillë. Tha, unë jam robi Allahut, unë jam robi Allahut, më dha mua librin dhe më bëri profet. O gjaleni mu bareken e i në ma kuntu, o e usani bis salati o e zekati ma dum tu haja. E mua më bëri Zotit begat ku doj që do të më shkeli këmba dhe ku doj që do të jem. Dhe murdhroj për namazë dhe për zekat, murdhroj që të mbaj mardhënjet mira dhe raporte me Allahun dhe mardhënjet mira dhe raporte me njerëzit, namazi me Allahun, zekati me njerëzit. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Dhe mua Allahu xhelleshanu murdhroi që të sillem mirë me nënën time, dhe kur nuk më bëri njëri pra njëri diktator edhe të ashpër dhe njëri të dëshpëruar në këtë jetë. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhe paqja, thot Isai a.s. është me mua paqja Allahu xhelleshanu ditën që linda, ditën që do të vdes dhe ditën që do të rigjallem edhe do të dalë për para Allahu xhelleshanu. A mund të jenë këto fjalët e një fëmije? A mund të jenë këto fjalët e një fëmije ndjep? A mund të jenë këto fjalët e dikujt që flet pra gjëra koti, rongla bërdongla duke fol pra në përtym? Apo mund të jenë këto fjalë të cilat i thot dikush që ka inspirim dhe ka shpallje prej Allahut xhelleshanu, dikujt që është mrekullie të madhit Zot? Por se njerëzit që kanë zemrën e prishur edhe kanë zemrën e keqe, thot Allahut xhelleshanu, sikur të gjithë argumentet ja japim, nuk kanë për t'i pa.
ore foli, tregoj, ore sqaroj, ore boj, dhe gjitha komplet ai që ka zemrën e smun me, o Zot na ruj zemrat, mos na i smur zemrat, o Zot na largo smirën që mos na pengoj ta kuptojmë të vërtetën, o Zot na largoj natin që neve mos na kuptojnë, mos na largoj nga e vërteta, o Zot na largoj mendje madhsin edhe vetë pëlqimin që ne mos na largoj nga e vërteta, o Allah, ty të lutem, o Allah, na bëj neve me zemra dhe me shpirtrat për ulur që neve të jemi me të vërtetën, edhe gjithmonë ta përkrajmë të vërtetën edhe të hecim me të vërtetën, o Allah, deri ditën që do të takojmë ty dhe do të vim për para teje. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Vëllezër nderuar edhe motra muslimane, një nga mëkatet më të mëdha që ju bë Allahu xheleshanu dhe akoma vazhdon t'i bëhet, është i thuhet të madhit Zot sa i ka fëmijë. U tronditën qejt edhe toka si që shprehu qartë azi Allahu Gjeleshanu në Kuranin famlar, për ata cilët pretenduan ose për ata cilët i mveshen Allahu Gjeleshanu fmi, e ku ka nevoj Allahu Gjeleshanu që të ketë fmi, a i nuk i përngjason askujt, a i është mbi dhe gjith, a i është kriju, e gjithjerët janë kriesa dhe gabimi mëj madh është që t'i mvishet Allahu Gjeleshanu kriju e si dvetmit, ajo që kanë krijesat dhe të mendosh si për krijesat ashtu edhe për krijusin dhe ta përngjasosh atë, Zot na ruaj edhe Zot na shpëton neve nga të gjitha këto tmeta dhe nga të gjitha këto probleme dhe gabime dhe mëkate. Ishte një nga mëkatet më të mëdha, megjithëse ka njerëz shumë që e besojnë. Ne lusim Allahun xheleshanuhu që ato t'i orientojë, t'i ndriçojë mendjen dhe t'i largojë nga ky mëkat i madh. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. I lartësuar është Allahu Gjeleshanu nga jo që thonë dhe nga jo që i shpifin ati. I lartësuar dhe patmeta është Allahu Gjelle Gjelaluhu. Gjithashtu të dashur vlezër muslimane dhe motra muslimane, jemi në fund vit. Besimtari nuk është feste ti, pra festa e fund vitit. Duhet të mbani mend mirë, nuk është feste ti, festa e fund vitit. Ky fund vitit duhet shërbej për besimtarin si reflektim, sepse hiku edhe një vit nga jeta jote. E ti duhet bësh pra një analizë me vetë vetën ta të ky vit që kaloi. Deri dje ke qenë një vit më pak dhe këtë vit u bërë një vit më tepër. Dhe rruga jote për tek Allahu Gjeleshanu sa vjen edhe ngushtohet distanca. Deri sa të vi momenti mund tjetë shumë afër, mund tjetë pak më largë. Momenti që do të shkëputesh nga kjo jetë dhe do të shkosh tek Allahu Gjeleshanu. Deri sa nuk ka ardhë momenti i vdekjes, me gjithse distanca mund tjetë e shkurtër. Vllaim, ke në dorë që ti të pendohesh, ke në dorë që të bësh autokritik për vetë vetën tënde, edhe ti kërkosh falje Allahut Gjeleshanu dhe ti përgjerohesh, se Zoti është më i madhi falës edhe më i madhi bujar. Ky vit që mbyllet, viti 2015, a ka qenë për ty viti begat? A ka qenë për ty viti begat jo vetëm për të fitu lek, po viti begat për vepra të mira? Viti begat për largimin nga e keqa, ato të këshia që i ke pas bo me vetën tate. A i ke premtu në jera Allahu Gjeleshanu 2-3 gjëra për tyre që ti lesh, dhe ky fund viti mos të dëgjej ty viti tjetër pra me ato të këshia. Njerëzit thonë ti myllë borgjet, se nuk du që të ngele me borgjet filloj viti dhe kanë bestytnit çuditshme. Dhe thonë sepse me të kap viti ri me borgje, pastaj nuk do të heci marë gjithë viti, e loj loj qasajojnë e lëdhe gjonash. Unë po ju them vlezër në derum, a ka mundësi që mos në kapi viti tjetër me mëkate dhe me gjunave? Mos në kapi neve viti vetëm se të përmisum edhe të regullum, ti regullim ato raporte që kemi me Allahun Gjeleshanu, se vetëm është ai i cili e ka ndort në e bëj neve mbarë, një dit, një muaj, një javë, apo edhe gjithë vitin, apo edhe gjithë jetën. Lidhuni me Allahun Gjeleshanu, ti kërkojmë falje Zotit, sa ai është më i madhi falës dhe më i madhi mëshirues. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, ti e dëgjuesi dhe shikuesi, dhe o Zot, me siguri dhe me bindje e dim që ti në këto momente i dëgjon lutjet tona. O Allah, mos na i kthe lutjet tona mbrapsht. O Zot, ty të lutemi, o Allah, mos na i kthe lutjet tona mbrapsht pa përgjigje. O Zot, si që je i mëshirshëm,
si që je o Zot bujar dhe je më i madhi falës. Na mëshiron në, na fal në, o Allah, na fut në mëshirën tënde dhe në mirësin dhe begatin tënde. O Zot, lutëm i ty, kur mos dalim nga përkujdesja jote hynore, se me dëvërtet a i cili doli nga përkujdesja jote humbi rrugën, e nuk ka lumëturi dhe bukuri për të askë tjetë dhe jetën tjetër. O Allah, na fal në, falit i gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.